Cilat janë provokime për zonë, afoj diçka. Provokimet, presionet kanë qenë që... Nuk afoj gjatë besueshme, të lutem. Jo, unë i kam të dokumentuara, jo të besueshme. Pse nuk i nxjerrin në rrjetë? Atëre, zoti Zhej, në WhatsAppin që në Facebookun ti politi kontrollojnë, nuk ka si do dërgojnë ato mesazhe që do një grup. Ne dim kë kemi përballë nesh, nuk është se ne kemi mendosur. Këta na urajmëro kanë me WhatsApp zoti Zhej. Atëre, me njëri tjetrin, organizimi që ka WhatsApp. Zoti Zhej, ato që doja të thoja është tek kryeministria janë goditur protestues dhe student të cilët kanë dalë me zë dhe me figurë. Mbase jo në televizionin tuaj, po në televizionet të tjera, të cilët me zë, me emër, me figurë, kanë qënë dhe persona që kanë bërë dhe deponim tek avokati popullit që çuditërisht duhet vemi ne atje dhe ai asnjë ditë nuk ka ardhur aty, që është një nga turpet më të mëdhaja që po i ndodh këtu, ku studentët nuk ka ardhur asnjë përfaqësi nga institucionet ligjore që janë aty, paguhen nga taksat e shqiptarëve për të mbrojtur jetën e qytetarëve dhe mbi të gjitha studentëve që janë, besoj, më të pambrojturit sepse pogodasin një sistem që ka instaluar me vite të tëra atë që në datën 20 dhjetor po e dëshmojnë më së miri ku hotele me pesyje po azerojnë taksat dhe tani po u falen taksat. Dhe studentat gjën më të cilën në vërvëndet e bashkimit a Europian, aty ku ne aderojmë të shkojmë, qëfa ndodhë? Për poste nuk na i plocojnë kërkesat tona minimale që janë bazike, qëfar bëjmë? Na i njërojnë... Këto janë qënë ankesa. Jo, këto nuk janë ankesa, këto janë kërkesa. Ore, i keni bërtitur në protest, i keni kërkuar protest, qeveria ka dhënë veshin jo të shurdhët, ka kërkuar dialog. Ka vë Mehmet duke kërcyer. Ne kemi parë dialogun që ka përdorur. Dialogun e keni refuzuar. Kur ne kemi qenë në një pozitë nuk bëri. Po flasim se se ka vendosur flamur të vogël këtu te ajo komishës. Po ky flamur do vazhdoj të valvitet se ne nuk ka ndodhi me bishtin e flamurit të. Atëre me bishtin. Atëre kush e hoqi e di shumë mirë siç janë përpjekur dhe vazhdojnë dhe në ditën e sotme. Se themi e pas kanë parë muzikë gazetare ka fotografuar. Unë kam postuar dhe ti ke frikë të duhet. Jo, unë kam frikë. Nuk është qështë e frikë. Do që të mune më dhe studente. Atere, qështë e ashtë... Ave, kjo, që nga... Më falë, qështë e ashtë... Janë student që punojnë në kuvend, janë student që punojnë sekretar, janë student që... E di që në atë grev nga 200 student që këta, qëtë janë punësuar në shtetë? Për më sëmë dhe këtu. Atere, më falë. Po pra, po se ka i problem, që nga evidentimi i përqarjes e brëndshme... Nuk ka përqarje, ka me në bashkim. Ka bashkim. Po ju kaloj, sepse ju nuk po më... Pra e student ka të cifra më në ty të fuat në bashkim. Atere, po kaloj... Po që a filluat të mbuloni o tani të bërë të... Atere, jo nuk është qështja, te astiri, ju lutem, nuk më falë. Ka dikuar pasion, ka dikuar pasion. Më falë, shumë e rëndësishme të kastiri. Te pas ka bërë punë e vetë. Te kastiri, çështja e ministrisë arsimit ka qënë e iniciuar për të lindur, atere, për ta kapur kauzën dhe për ta fikur tek ministri arsimit. Si që është qiriu që po i vendose godën brënda, do mbaroj oksigeni do fiket. Ne u treguam të zjuar, u amorëm dhe quam tek kërë ministria. Dhe në momentu që ne studentat, kujtja amorëm, atyre që e iniciuan, dhe ata e din shumë mirë. Nuk ka nevoj tani e din shumë mirë, ata që... Gjesha, pëse qesh? Atere, se përse shumë e përse. Nuk duha të bëjë emra. Shqiptarët e kuptuan të gjë. Kanë strategi tjetër ata. Atë e dinë shumë e. Kanë strategi tjetër. Nuk duha të bëjë emra. Jo, pëse qështë të thashu. Zotë i Zhej, unë nuk bëjë emra sepse Shqiptarët tani më e kanë kuptua. Në fillim, me ndonë... E, digjome ironin e gresë. Në ironin, këtu nuk kam përdojë vetëm ironin, Zotë i Zhej. Këtu kam përdojë shantaje. Tu kam përdorë makinacione propagandistike, tu kam përdorë... Ma akuzote gjithë për të rrëmë të rrëmë të rrëmë. Dhe sot më kam kërcënuar, atere, më kam kërcënuar, po gjithëse si këto gjëra u sheshuan, të pak të në unë urojë... Nuk janë sheshuar, jo. Po mirë, të pak të në si përpaj që e u sheshuan.